O ban. A kemi shku sonde me dane ka? Po më më lësë, e thesha, s'është problem. Ku t'kisht qefte? Ishin shumica për tyrë në prezel. Së mund t'i ndalin lotët dhe se pra më ndojshin jetën si këta djemë ka nik në amshim. Une nuk di, nuk kom koment për ato që ka ndohë. Nuk duha t'i ndohë mu as kuj, ishala duhet të fundit kjo me këta djemë tonë. Lajmi për ne ka qenë shumë i hidhur, pasi na kemi qenë duke ndenju në lagje, në gardë lajmi nga disa shokë që kanë qenë aty prezent, na thanë që kanë ndru jetë më losi, ne nuk kemi besu asgjë, thanë mas në edhe për Lordi, ne nuk besu më asgjë, ende nuk dokë këtë thusin në nëndër, se nuk e kemi prit atë lajmë, se ata kanë qenë djemë shumë mirë, kanë qenë shumë dashur, edhe në klub kanë qenë një ndër fëmit ma të shreqëm të klubit. Ne kemi pas lidhjet shumë të mira, si me Lordin është edhe më mëllosin pak ma tepër, se mëllosin e kam edhe në lagje. Lajmi u konë shumë i tresht për gjithë Gjakovën, gjithë Kosovën, shok na të lagje që jemi të ledhër këtu, pra neve që jonë, ka qenë dishka katastrofë dhe shpresoj që tashën bas mos të ketë mokë si e vdekje me gara kësi, ju kësha lutë institucionëve pak më të larta të ndërprejnë këto gara të jashtëzakonshme se për në sjellin shumë rreziqe të gjithë rinisë. Ta ka më në mungu shumë se si të mas me mëllosin e këm pasë në lagje, kur veke, thëke, o ban. A kemi shku sonde me dane ka? Po më më lësë, i thesha, s'është problem, ku t'kisht qefti, veç vesho, adhe merrem, shkojmë ku dush. Heshtja dhe zymëtësia e ka kapluar edhe klubin e futbolit Gjakova pas tragedisë që të rënditi Kosovën ditë më parë. Lërdon Syla dhe Molos Delia, dy ish futbolist të skuadrës Gjakova, humbën jetën në aksidentin tragjik që ndodhi të shtunën në Prizren. Edhe stërvitja e sotme, e skuadrës nga Gjakova është anulluar për shkak të këtij rasti tragjik. Lajmin që morëm na atë natë për mbrëmje ishte një lajm i kopshëm. Për ne si staf, kryesinë e klubit, po ashtu edhe për gjithë futbollistët e klubit futbolli Gjakova, të cilët ata djemë për ta kanë qenë shumë të njohur. Kanë qenë djemë të klubit në vitet tona, diku nga 5 vjetë se cili ka pas që kanë qenë antarë të klubit futbolit Gjakova. Si djemë kanë qenë shembul dhe si futbolistat mirë. Jemi të rëndin nga i lajmë që morëm atë natë, ku ne sidomos atë natë e kishim edhe në fund vitit me veteranët e futbolit Gjakova. Ku ne lajmi ndërprem me njëherë atmosferën në kështu që se cili vajtëm në përshpia tona, të më mendu atë djemë figurët e tyre në që kanë gjenë ndryqmesivje. Kënë di shumë keqë, dhele na më mra me patër më dhevorimin e të ndjejt Lordonit, cilit, ishala ka shpërbluja Allahu me parajs, me gjenet, si themi, ishin shumica për tyre në prezent. Së mund t'i ndalin lotët dhe se pra më ndojshin jetën si këta djemë kanik në amshimë.